Prishe e kontratave koncensionare për ndërtimin e 11 hidrocentraleve në Valbon është e pamundur, pas se do dikushton dhe shtrejnë shtetit shqiptar në arbitrajin dërkomtar. Kryministre Edirama ka replikuar në rritin Facebook me një qytetar i cili kërkon prishe e kontratave koncensionare për këto hidrocentrale, por kryeministri përgjigjet se kemi anulluar plot e plot, por jo pas se janë mbyllur kontratat, sepse për një kontrat mbyllur Shteti duhet të paguajë në arbitrazhe ndërkombëtare shumë më tepër se sa çfarë mund të imagjinosh në ëndrrën më të keqe. Report Televizion ka zbardhur vendimet e qeverisë Berisha për koncesionet e heceve në Valbon. Rezulton të ndhën tre kontrata koncesionare, të cilat parashikojnë ndërtimin e heceve në lumin e Valbonës. Të tre kontratat koncesionare janë nënshkruar dhe miratuar gjatë kohës së qeverisë së Partisë Demokratike. Ato janë firmosur respektivisht nga Genc Ruli dhe Eno Bozdo, përkatësisht në cilësin e ministrit dhe zvëndës ministrit e ekonomisë të dhe energjitikës. Njëra prej kontratave koncensionare ka marrë lejën e ndërtimit nga KKT në vitin 2012. Kontrate dytë ka marrë lejën e ndërtimit nga KKT në vitin 2014, nërsa kontrata e tretë ende nuk ka një lejën e ndërtimit të miratuar nga kshilli komtari teritorit. Kontrate pare firmosur nga Gens Rulli në cilësin e ministrit e ekonomisë dhe shoqëriat plani, SHPK parashikon ndërtimin e hidrocentralit Valbona që do të ndërtohet në lumin e Valbonës në rrethin e Tropojës. Edhe kontrata dytë është firmosur nga Gens Rulli në cilësin e Ministrit e Ekonomisë dhe Shqoqëria Gener 2 Shpk si pas kontratës hidrocentrali, Dragobia do të ndërtojt po në lumin e Valbonës në rethin tropoj. Kontrata e tretë është shkruar në datë 15.8.2013 nga zëvëndës Ministri Ekonomisë Trektis dhe Njëgjitikës Eno Bozdo, dhe shoqëria konqensionare Valbona Project Company parashikon dërtimin e 10 heceve.